Edhe pse si një ndër investimet e tij më të rëndësishme, Edi Rama vendosi ta zbresë nga treni i socialistëve Ditmir Bushatin. Për kryesocialistin arsye përjashtimit të ish-ministrit të jashtëm nga kandidaturat për zgjedhjet e prillit, është braktisja e partisë pasi u hoq nga drejtimi politik i qarkut të Shkodrës. Ditmir Bushati ka qenë ministër sepse ka bërë Partia Socialiste ministër. Shokët e Ditmir Bushatit sot janë te kufiri sepse ata përveç punës si ministra, përveç mbledhjeve dhe daljeve në televizor, kanë punuar tokën, kanë mbjell dhe kanë kultivuar të korurat e 25 prillit. Pasi refuzoi ekzistencën e përplasjeve mes tij dhe Ditmir Bushatit, madje edhe në mbrëmjen e sënës, pak para se të zyrtarizoheshin kandidaturat për deputet, Edi Rama e la derën e hapur për i shefin e diplomacisë shqiptare, nëse ai do të kuptojë se detyra e një socialisti nuk është thjesht të jetë një ministër i mirë. Madje i kujtoi se në zgjedhjet e 2017-s, po të mos ishte për Paulin Sterkaj, Partia Socialiste nuk merrte as dy deputet në Shkodrën e udhëhequr nga Ditmir Bushati. Unë të jem rekordbeni që nga viti 1912 i kilometrave në për Shqipëri dhe i takimeve me njerëzit dhe një deputet mos takoj njerëzit 4 vjetë, apo një minister, funksionoj vetëm për të dalë në parlament e për të hedhur vickla në basi sësh më minister dhe ndërko mos bëj punën tjetër, është jashtë mundësive të mija për ta gëlltitur. Shpresoj që ta kapi trenin prapë. I 23-ti në listën e Tiranës larg zonës së sigurt për të fituar mandatin e deputetit, një tjetër emër që rrezikon të mbetet jashtë është Fatmir Xhafaj, njeriu kyç i reformës në drejtësi, me të cilën kryeministri synon të marrë mandatin e tretë. Me gjithë diskutimit me Serjon Veliaj, drejtuesi të qarkut të Tiranës dhe ish ministri të brendshëm, ky i fundit tha kryeministri e ka pranuar sfidën. Nuk ka bër naze për vendin. Përkundrazi, ka marrë vëndin ku është edhe do të përbaloj sfidën që ka. Me të njëjtën betejë për të grumbulluar maksimumi 10.000 vota për të bërë deputet, është edhe ministri i diasporës, Pandeli Majko, i 19-ti në listë i zonës së sigurt. I ka dhënë Partia Socialiste gjithçka. Everything. Ka të gjithë ato që i duan që të drejtoj këtë skuadër drejt 25 prillit, ndërkohë që gjithë aspektin organizativ vazhdon e drejton kryetari i bashkisë. Përveç kritikave apo vështirësive ku i ka vendosur të tjet, pasi përveç Elisa Spiropali dhe Ervin Bushati të Tiranës, të gjithë drejtuesit e tjerë të qarqeve do të duhet të sigurojnë maksimumin 10.000 vota për mandatin e deputetit, Edi Rama u shprej zhgënjur nga kandidatura të kundërshtarit Lulzim Basha. Lista e Partisë Demokratike është afirmimi i fosilizimit. Nuk e di cili është ai qytetar dhe ajo qytetare që e ka zemrën djathtës të votoj për një skuadër ku kapiteni është Sali Berisha dhe ku janë me radhë një në dy fosilet e Shqipërisë. Edhe lulin krye aty atë listës, se dhëndri vjet gjithmonë në ballë. Edhe pastaj është gjithë fisi që i shkon mbrapa për të shkuar ndasëm. Edhe nga ana tjetër, nusja është mballë dhe gjithë subjektet e spaku dhe të FLS janë mbrapa, edhe do martohen bashkë 25 prill me bekimin e shqiptarëve këta. Për të zhgënjurit brenda familjes së tij, si dorëheqja nga kandidimi Alket Hysenit nga qarku i Vlorës, i renditur i para fundit me mundësi zero për të fituar, Edi Rama i hapi derën çdo të pakënaqëri. Më than ç'a të bëjmë tash? Kush nuk do? S'ka problem. I teti në listën e Vlorë dhe në Durrës, nëse do të jetë fitues në të dyja qarqet, Edi Rama do të zgjedhë të jetë deputeti Durrësit. Një pjesë